Parlamenti ka përfunduar vlerësimin e kandidaturave nga radhët e avokatëve për Këshillin e Lartë Gjyqësor. Pas shqyrtimit të dokumentacionit nga Parlamenti dhe operacioni ndërkombëtar i monitorimit, 10 kandidatë plotësojnë kriteret për dy vende vakante në Këshillin e Lartë Gjyqësor. Ndërkohë që janë skualifikuar nga gara 7 kandidatë, 6 prej cilëve për shkak se nuk plotësonin kriteret e vjetërsisë në punë, dhe një kandidat, siç është konfirmuar nga autoriteti i hapjes së dosjeve të ish sigurimit të shtetit, nuk përmbushi kushtin që të mos ketë qenë antar ose bashkëpunor i ish sigurimit të shtetit. 5 prej antarëve të Këshillit Lartë Gjyqësor zgjidhen nga parlamenti dhe propozimet vijnë 2 nga radhët e avokatëve, 2 nga radhët e pedagogëve dhe 1 nga radhët e shoqërisë civile.